Bledi sill këngën e ti më të re në bashkëpunim me Florianën. Floriana do t'jetë pjesë kryesore e këngës së ti, pasi është edhe protagonistja e klipit. Ndërko, ajo që ju nuk dini, është se Bruno Shemsho mbështet Bledin në këtë projekt të ri muzikor. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje ka shpërndar edhe promon e këngës së tij, duke marrë parasysh që Floriana është pjesë në të klip.